se ende dhe sot në këtë botë të zhvilluar, degjet nga sëmundjet e zemrës që shkojnë diku 17-18 milion njerëz në vit, zënë ende vendin e parë në botë si numër absolut. Edhe pse mjekësia në këto vite vazhdon të zhvillohet, kontributet financiare për zhvillimin e saj janë sa vine dhe shtohen, pa. Numri i rasteve të vdekjeve nga sëmundjet e zemrës vazhdon të qëndrojnë vend parë dhe ka tendenca të rritet, por duhet kemi parasysh fjallën që në kuadër të rritjes të një përqindje shumë të mëdha të sëmundjeve kardiovaskulare. Edhe pse tendencat dhe zhvillimet për zbulimin dhe trajtimin e tyre jashtuar jashtëzakonisht. Po, përsa i përket Shqipëris, po da marim në rastin konkret, ataku kardiak, sa është ndër, le themi, shkaktarët e atyre vdekjeve të cilët, pra njerëzve të cilët u merret jeta në mënyrë të papritur? Natyrisht, si në gjithë botën, edhe në Shqipëri, vdekjet nga sëmundjet e zemrës, dhe sidomos vdekjet e papritura vazhdon të jenë akoma në vendin e parë. Qartë. Edhe pse sëmundjet e tjera kanë patur tendenca të rritjes së numrit absolut të tyre, por nuk janë afruar akoma numrit të vdekjeve nga sëmundjet kardiovaskulare. Qartë.